E përdor politika krimin apo krimi politikën? Si funksionon gjykimin tënd? Pra, është politika që shkon tek ta apo janë këta që gjejnë rrugët për të kapur politikën, për të futur? Se numri i madh zyrtarësh ishin ata të rënë në betejë nga dekriminalizimi dhe jo vetëm. Erla, fatkeqësisht, mendimi im është që nuk është asnjëra as tjetra. Por është që na përdor pushteti ne të gjithëve. Pra dhe krimin dhe atë Elvis Roshin që nxorët ju në fillim, edhe ne këtu që bëjmë debatet e darkës. Pse e them këtë? Ne jemi sot duke diskutuar këtë temë, sepse përpiqemi të ndjekim aktualitetin. Kush është aktualiteti? Aktualiteti është që një njeri që e ka përdorur Rama si limon të shtrydhur, ai Ervis, Elvin, Ervis, nuk e di Roshi, është thirrur në spak. Ashtu si shumë tjerë që Rama i ka përdorur për të vjedhur vota dhe pastaj ka hedhur tej, edhe ky është thirrur sot nga spaku.